Ky ballet sporti është dhurata më e bukur ndër vite që i bëhet qytetarëve të mirëditës, që i bëhet fëmijëve, që i bëhet trinjve, trejave, sportaxhve. Edhe për këtë shprehem një njohje të thellë për qeverinë shqiptare, për kryeministin e Shqipërisë që e financoi këtë ballet sporti, ku Bashkia Mirëditë me qeverinë shqiptare është bashkëfinancuese e këtij balleti. Por gjithashtu shprehem njohjen e thellë për deputetën tonë Ilda Nikoll, ish-ministër arsimit, që e argumentoi të investim dhe bëri të mundur rikonstruksionin e plot të pallatit sportit Ariana Arapi. Ky pallat sporti është fjala e fundit për kohën, për sa i përket aksesorëve që përdoren sot në një ambient të tillë. Ky pallat sporti është pothuajse rindërtuar e gjitha nga e para, vetëm skeleti i patë mbetur me sovatime të reja, me instalime elektrike, hidraulike të reja, me sistem ftohje, ngrohje, me sistem kamrash, me sistem kundra zjarit, me sistem alarmi për ata që do pin duhan, që tentojnë pin duhan aty, me dhoma, zhveshje, dushje, gjitha dhe me thanë që i përket një palati sporti modern. Për tani këtë palat është ndërtuar, por duhet mirëmbajt. Kjo është detyrimi më i madh që ne kemi që ta ruajmë të pasurinë. Edhe është detyrë e gjithë secilit prej nesh, e çdo qytetari, e çdo sportdaksi që do vjet shikojë sport aty, që të reagojë ndaj kujdo që vjen aty me fara dhe han fara dhe lëshon aty poshtë në për karrige. Po ashtu ata që do tentojnë dikush të bëjë gjesta antisportive, por aty vihet për tuar këtu. Edhe prandaj ne e kemi marrë volejbollin dhe e kemi financuar në volejboll si asnjëherë tjetër pasi e kemi traditë volejbollin. Kemi filluar të financojmë edhe tek futbolli, natyrisht me donacione sepse Bashkia Mirëditë ka pak të ardhurash bashki e varfër nga aspekti i buxhetit, por kemi kërkuar ndihmë tek donator. Edhe futbolli është sot në kategorinë e dytë, edhe me zhdi jemi në rend parë apo të dytë në grup. Kështu që do i kushtojmë vëmendje sportit, sepse ka të bëjë siç e thash drejt për drejt për edukimin e fëmijëve, për edukimin e trinjve, të rejeve, për të marrë larg veseve, larg alkoolit, larg drogës, larg duhanit, larg ngatresave, por të merren kohën e lirë, tazan me sport dhe ju them dhe prindërve që fëmijët që në klasë parë, klasë dytë të nxisin që të merren me sportin e dashur të volejbollit. E pse jo që ne të jemi kampion çdo vit në volejboll. Unë si kryetar bashkie sa të jem në këtë pozicion do ta mbështes maksimalisht volejbollin. Tentojmë për dalë kampion, por nuk është të thënë që të dalim kampion. E thënë është që ne ta mbajmë sportin gjallë, që qytetarët e Mirëditës të trajtohen me sportin e dashur të volejbollit. Ju falenderoj të gjithë. Falenderoj të gjithë atyre do në respekt e mirëjohet thellë për gjithë atyre që për gjithë sportistët, për gjithë ata që kanë kontribuar në vite për sportin në Mirëditë. Se fal kontributit atyre jemi sot ku jemi. Ju falenderoj gjithë. Në fakt për te programit, po nga që tani erdhi presidenti i federatës, na ka nderuar presidenti i federatës volejbolli shqiptar, mendoj që ta marrim përshëndetjen e tij. Sot i plumbit.